Linda Rej lum akuzash për Vera Grabockon. Ja si reagon ajo. Gjatë javës që lam pas, mjaft bujë ka shkaktuar lajmi i papritur i Linda Rejt, e cila është larguar nga spektakli Dance With Me. Madje gjatë një interviste, Linda shprehur mjaft e irrituar me produksionin, e sidomos me autoren dhe producenten Vera Grabocka. Por me sa duket Vera nuk është shqetësuar shumë nga fjalët e Lindës, pasi jo vetëm që nuk ka replikuar, por ka publikuar në rrjetet sociale një foto në të cilën shfaqet me veshje sportive, ndoshta para apo pas aktivitetit fizik, më në formë sekur dhe madje mjaft e qetë. Si emoji shoqëruese për foton, ajo ka zgjedhur ikonën e diellit.